skandalin mbledhjeve ishte që filloi një ping-pong mes institucioneve. Po. Nga porti, dogana, nëse e mbani mend, mjedisi. Pra të gjithë mundoheshin që të nxirrin veten e tyre nga përgjegjësia dhe ta linin diku tjetër. Në rastin konkret, ka dy institucione të cilat kanë përgjegjësi direkte dhe nuk mund të lëshojnë dot apo të hedhin dot topin në vend tjetër. E para është Ministria e Mjedisit, e cila ka detyrimin të kontrollojë se ku i çon mbetjet çdo subjekt që prodhon mbetje, sipas legjislacionit në fuqi, dhe e dyta është dogana, sepse është dogana e cila përgjigjet për mallrat që hyjnë dhe dalin nga territori i Shqipërisë. Në këtë rast është e qartë që ka patur korrupsion dhe që ka patur korruptim të segmenteve të tëra të shtetit që ka ndodhur ajo, se nuk ndodh dot ajo. Nuk mund të ndodhi nëse nuk flasim për një port që gjithnjë më pak ka kontroll, një port i cili gjithnjë e më pak është vulnerabël për shkak të projektit të zhvendosjes së tij, gjithnjë më tepër për shkak të largimit të gjermanëve dhe ardhjes së të tjerëve të cilët kanë rezultojnë offshore, gjithnjë më tepër për faktin që porti i ri ende nuk e dim sot e kësaj dite. Pra kjo është paradhoma e një skandali akoma më të madh që mund ndodhë në tarë. Ne po flasim për një port i cili është në duart e mafias. Ne po flasim për një port nga i cili ne kemi mësuar nga jashtë që është bërë trafik. Dhe tani, ka një pyetje ose dyshim që mund të shtrohet. Keni dëgjuar ju dy vitet e fundit jetë kapur në një ngarkes me drogë në portin e Durrësit? S'ka me drogë, thanë. Nuk ka, nuk hynë mund të Shqipëri. Nuk ka. Të vitet. E kupton çfarë ndodha aty? Pra keni dëgjuar që ndalohet në portin e Durrësit është trëmbur mafia po ishte kjogi. Ishte skandali, ka reflektuar mafia. Ishte skandali i thyrjes embargos me karburante. Po. Erdhi nga shërbimet e vendeve partnere. Po. E kaloi allkën e portit ai, edhe doganës e certifikuan ata, ishin gati për ta futur në territorin. Erdhi sinjalizim. Pra këta janë një bandë e madhe e cila bën propagandë dhe vjedh. Kaq është.